Opozita dhe mazhuranca kanë shkëmbyer akuza për situatën e vështirë ku ndodhet sistemi energjetik, duke shfrytzuar vendimin për emërimin e kreut të bordit të ERE. Ish kryeministri Sali Berisha ka akuzuar qeverinë se po kërkon të rrisë çmimin e energjisë. Akuzat janë hedhur poshtë nga ministri i energjetikës Damian Gjiknuri, i cili ka deklaruar se situata e vështirë energjetike është trashëguar nga keq qeverisja e djathtë. Ju po rrisni çmimin e energjisë elektrike. Kjo është vepër kriminale. Kemi një problem real me energjinë të shkaktuar pikërisht nga mos reflektimi edhe çmimeve dhe atyre investimeve tek çmimi i energjisë elektrike, por qeveria do të ndjekë gjithë politikat e nevojshme, qoftë edhe ato fiskale, dhe çfarë do lloj ristrukturimi që mund të ketë në çmim, nuk do të prek faturën e qytetarit. Por edhe kjo seancë është dominuar sërish nga ish kryeministri Sali Berisha dhe nuk kanë munguar replikat e fyerjet mes tij dhe socialistëve. Është turpi ma! Turpi që ndonë të mashtrosh Shtetet e Bashkuara, të mashtrosh Europën. Po t'i zditë është turpi, se e një turpi vogël në krahasim me turpin e madh që drejton ty. Jep përgjigje se si e kishe ngritur gjithat skem, ku villeshin për një ditë vetme 7 milion euro. Dhe tani normalisht që t'ka ikur busqeshja dhe je trembur se hetimet po shkojnë tek burimi, tek drejtori i përgjithshëm nga i cili vare gjithë kjo skem dhe sigurisht drejtori i përgjithshëm një ditë bukur do të nxjerrë edhe ty emrin edhe të te vlati. Kjo është skema e kryehorit që zguxon me kundërshtuar një fjalë këtu, por merr një sharë si a ju i cilë është të ndjekje, sepse ka përdhunua një vajzë me ajtës, i cilë është të ndjekje, i cilë është të ndjekje sepse që shqesht e kellet të tjera, sepse është ndaluar kufit e Shqipërisë për trafik prostitucioni. Debate ka pasur edhe për vendimin e kryetarit kuvendit Ilir Meta për të ndërprer fjallën ish kryeministit Berisha në momentin që maronte koha e përcaktuar nga rregulloria. E them këtu publikisht, sepse çmimi i energjisë është një çmim.